Këtu pas meja është Sportelli, ku shiten biletet e ndeshjeve që zhvillohen zakonisht në stadionin Lori Breçi. Siç e shikoni, Sportelli është mbyllur. Firma që merret me shitjen e biletave nuk ka vënë asnjë njoftim nëse do të ketë apo jo biletën e shitje. Javën e ardhshme, siç dihet, zhvillohen dy ndeshje të rëndësishme, Kosovë-Kroacia dhe Shqipëri-Spanjë. Nuk ka asnjë njoftim nëse do të ketë biletën e shitje. Tifozët shkodran duhet të jenë pranishëm, por më shumë të gjarë në këto dy ndeshje, shumë pak tifozë shkodran do të ketë në Lori Breçi. Stadiumi Loro Breçi do të presë javën e ardhshme dy ndeshje të rëndësishme ndërkombëtare, pikërisht me 6 tetor ajo Kosovë-Kroaci dhe 3 ditë më vonë ajo Shqipëri-Spanjë. Sigurisht që interesimi për këtë ndeshje është i madh edhe në Shkodër, dhe çdo ditë sportdashësit shprehin pak kënaqësinë e tyre që nuk do munden të jenë të pranishme në këto dy ndeshje. Ka ditë që thuhet se një numër i caktuar biletash do të dalin në shitje, por kjo nuk ka ndodhur. Natyrisht është një mëkat kjo gjë, megjithatë kështu po ndodh. Federata Shqiptare e Futbollit ka zgjedhur shitjen online të biletave për ndeshjen me Spanjën dhe thuhet se nuk ka më në shitje dhe prandaj shpresat për ndonjë numër të vogël biletash për shitje të lirë në Shkodër janë shumë të pakta. Ndërsa Federata e Kosovës ka caktuar disa pika shitje në qytete të ndryshme të këtij vendi, por nuk ka menduar fare për Shkodrën. Duket disi e habitshme, megjithatë ky është realiteti. Ndoshta Federatat përkatëse kanë probleme me mënyrën e menaxhimit dhe shitjes së biletave, por ndoshta ky është një realitet i ri me të cilin edhe shkodranët duhet të mësohen. Pavarësisht se do t'i presin në qytetin e tyre këto takime të rëndësishme, me shumë të ngjarë ndeshjet do t'i shohin ose nga shtëpitë e tyre ose nga kafenet e qytetit.